Një tjetër aksident tragjik për gjak rrugët e vendit, burri 69 vjeçar dhe nuse e djalit të tij goditen për vdekje në golem nga një makinë, plagoset fëmia 8 vjeç. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit nuk do ta apelojë ndërprerjen e vettingut për Adriatik Llallën, por gjetjet e dyshimta mund të hetohen nga prokuroria. Replika në distancë mes Ramës e Bashës për ndihmën ekonomike, kryeministri flet për abuzime të mëdha, lideri i opozitës e akuzon për thellim të varfërisë. Shefi i diplomacisë greke Nikos Kocias e quan të papërfunduar marrëveshjen për kufirin detar, nuk i kemi falur Shqipërisë asnjë ishull në veri të Korfuzit. I ftofti siberian mbërrin të dielën në Shqipëri, ulje temperaturash dhe dëbor në të gjithë vendin, mot i keq përfshin dhe Ballkanin, viktima e parë në Kroaci. Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Vizion Plus. Nuk ndalen tragjedit në rrugë. Një 69 vjeçar nga golemi dhe nusja e djalit të tij humbën jetën mëngjesin e kësaj të shtune pasi u goditën nga një makinë që po lëvizte me shpejtësi të lartë. Nga përplasja e fortë mbeti i plagosur rënd dhe fëmia 8 vjeçar që ndodhej me ta. Policia sqaroi se shoferi, që ishte pa patent, humbi kontrollin për shkak të lëvizjes tej normave të lejuara. Një tjetër aksident tragjik i mori jetën 2 personave, ndërsa në gjendje të rëndë ndodhet një fëmijë. Ngjarja ndodhi mëngjesin e kësaj të shtune në kavaj pranë zonës së njohur si Mali i Robit, kur një makinë humbi kontrollin dhe përplasi njerëzit të cilët ndodheshin në krah të saj. Sipas policisë, viktimat e aksidentit mbetën vjeri dhe nusja Xhemale Edlira Pisku, 69 dhe 34 vjeç, ndërsa nga përplasja u plagos rënd fëmia 8 vjeçari Edlira Piskut. Automjeti tip Toyota Corolla, i cili drejtoi nga 40 vjeçari Alil Koka, humbi kontrollin dhe përplasi komsorët. Në makinë ndodhej dhe 30 vjeçaria Ilda Paroj, e cila u raportua fillimisht nga policia si drejtuese. Ky është aksidenti i tretë i rënd pas atij të fundjavës së shkuar në Velipoj, ku tragjedia rrugore shuajti familjen Preka. 2 makina u përplasën me njëra tjetrën duke lënë 4 viktima, baban dhe 3 fëmijët e tij, ndërsa gruaja ndodhet prej një jave në spital në gjendje të rëndë. Pas tragjedisë së Velipojës, një tjetër aksident i mori jetën 2 personave në Maminas. 23 vjeçaria Elena Abdillari kthehej nga porti i Durrësit me një taksi kur një makinë tip Benz i goditi nga pas. Ngjarja ndodhi më 22 shkurt, ndërsa përplasja me bordurat e rrugës ishte fatale për 23 vjeçaren dhe drejtuesin e taksisë. Për aksidentin policia është vënë në kërkim të Fatjon Zhaporias, ndërsa dyshohet se ai goditi qëllimisht taksin ku udhëtonte Ereja Abdillari. Me një bilanc prej 8 viktimash brenda 2 javëve të muajit shkurt, shifrat e aksidenteve vijojnë të jenë alarmante, ndërsa në janar nga aksidentet rrugore humbën jetën 13 persona. Pas shtimit të numrit të aksidenteve, policia rrugore ngriti disa pika kontrolli në kryeqytet dhe në autostradën Tiranë-Durrës. Gjatë kontrolleve u ndalua një makinë tip BMW X6, e cila lëvizte me shpejtësi 197 km/h. Në zonën e Unazës së Re, një tjetër drejtues rezultoi mbi normat e lejuara të përdorimit alkoolit, ndërsa në rrugën Don Bosco një tjetër vionte të lëvizte me makinë edhe pse kishte 13 gjoba të pashlyera. Ishte pa kontroll teknik, pa siguracion dhe me leje qarkullimit bllokuar. Veç kësaj, sipas policisë rrugore, ai drejtonte mjetin edhe në ndikimin e alkoolit. Shohim të tjera zhvillime. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit nuk do ta apelojë ndërprerjen e vettingut për ish prokurorin e përgjithshëm Adriatik Llalla, por në një përgjigje zyrtare për Vizion Plus theksohet se çdo shkelje apo abuzim që mund të vërehet nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit mund të hetohet në kanale të tjera, ashtu siç e parashikon legjislacioni shqiptar. Vendimet e Komisionit Pavarur të Kualifikimit për të ndërprerë procesin e vettingut duket se nuk do të apelohen, të paktën një nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit. Vizion Plus ju drejtua zyrtarisht ONM-s për të mësuar nëse do të vejë në lëvizje mekanizmat e apelimit për rastin e ish prokurorit përgjithshëm Adriatik Llalla, duke vënë në dukje se Komisioni Pavarur i Kualifikimit ende nuk ka zbardhur arsyet për ndërprerjen e procesit të rivlerësimit për ish antarin e gjykatës kushtetuese Besnik Imeraj e ish kryeprokurorin Adriatik Llalla. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit thekson se qëllimi i ligjit vettingut është vetëm një,
Siç parashikohet në nenin 1 të ligjit të vettingut, të garantojë funksionimin e duhur të shtetit të së drejtës dhe pavarësinë e vërtetë të sistemit të drejtësisë. Për këtë arsye, procesi synon të pastrojë sistemin nga magjistratë që nuk përmbushin standardet e detyrës së tyre. Sipas ndërkombëtarëve që po asistojnë procesin e vettingut, ekzistojnë të gjitha mundësitë që shkeljet e ligjit të hetohen. Nëse sjellja e secilit ngre dyshime për shkelje të ligjit, dokumentet respektive mund të ndiqen nëpërmjet kanaleve të duhura, siç parashikohet në legjislacionin shqiptar. Ligji për vettingun parashikon që prokurorët e gjyqtarët, të cilët do t'i jepnin dorëheqjen deri në pranverën e vitit kaluar, do t'i shpëtonin vettingut. Por në atë kohë, institucionet që do të bënin rivlerësimin ende nuk ishin ngritur e vetëm 3 gjyqtarë dhe 1 prokuror vendosën të largoheshin nga detyra. Pas ngritjes së institucioneve të vettingut, Unioni i Gjyqtarëve ju drejtuar gjykatës kushtetuese duke kërkuar ndryshimin e ligjit, në mënyrë që procesi i vettingut të ndërpritej sapo të jepej dorëheqja pa kufizim kohor. Në një vendim jo të zakonshëm, kushtetuesja e rrëzoi kërkesën e tyre, por në arsyetimin e vendimit sanksionoi ndërprerjen e vettingut në momentin e dorëheqjes. Ky arsyetim deri më tani ka patur efekt mbi ish antarin e gjykatës kushtetuese Besniki Meraj e ish prokurorin e përgjithshëm Adriatik Llalla, për të cilët procesi i rivlerësimit është ndërprer sapo dhanë dorëheqjen. Në pritje të zbardhjes së vendimit të Komisionit Pavarur të Kualifikimit për Besniki Meraj dhe Adriatik Llallën, pyetja që ngrihet është a do t'i drejtohet prokurorisë ky institucion nëse ka konstatuar shkelje të ligjit apo jo. Përjashtimi nga ndihma ekonomike, sipas kryeministrit Rama, është bërë për shkak të abuzimeve të shumta. Nga Berati, shefi i qeverisë sqaroi se 70% e njerëzve të larguar nga skema ishin të aftë për punë, por kanë refuzuar. Nga Berati, kryeministri Rama ka mbrojtur skemën e shpërndarjes së ndihmës ekonomike për të cilën ka pasur akuzat forta nga opozita. Gjatë takimit me drejtues të administratës vendore, Rama ka sqaruar se 70% e personave në skemë ishin nga 24 deri në 45 vjeç, që janë në gjendje të punojnë pa marrë ndihmë nga shteti. Këta pastaj, dje me burra, që duan ndihmë ekonomike, le të shkojnë të marrin rrugët e protestave, edhe le të paguen nga organizatorët e protestave. Ne ndihmë ekonomike për këta nuk kemi. Këta t'i japin, t'i grahin punës, ose le t'i grahin protestave, se kjo histori duhet mbaroj një herë mirë tu. Shefi ekzekutivit Rama ka sqaruar se në Berat janë përjashtuar 404 familje, por janë përfshirë në skemë 808 familje të reja që nuk përfitonin pa drejtësisht më herët. Ndihma ekonomike adreson varfrinë e thellë. Nuk adreson varfrinë që vjen nga pasiviteti, nga mungesa e vullnetit dhe dëshirës për të punuar. Më pas, gjatë një takimi me qytetarët e Beratit për problematikën e guroreve, kryeministri premtoi se çdo biznes në këtë fushë duhet të rihabilitojë ambientin ku punon. Nëse këta nuk do të përgjigjen për rehabilitimin, do nënshkruaj kallëzimin penal. Dhe bashkë me ju do shkojnë në prokurori dhe në gjykat që këta të shkojnë burg. Rehabilitimi do të nisë sipas kryeministrit nga Kruja, ku është bërë një masakër mjedisore. Gjatë qëndrimit në Berat, kryeministri Edi Rama inspektoi përfundimin e një prej segmenteve kryesore të saj, Cërrik Belçura Vajgurore Kuçov, prej 36 kilometrash. Sipas Ramës, rruga e re do të ulë edhe koston e daljes së prodhimeve të fermerëve në treg. Janë 35 kilometra të reja faktikisht edhe janë transformuese për gjithë zonën, edhe për lëvizshmërinë, edhe për shpejtësinë e lidhjes midis zonave të banuara këtu dhe Beratit dhe Elbasanit Tiranës, po janë shumë të rëndësishme për gjithë ekonominë bujqësore, sepse krijojnë një lehtësi të jashtëzakonshme për gjithë fermerët dhe i shpëtojnë një herë mirë nga gjithë torturat e nxjerrjes së prodhimit në treg. Investimi në këtë segment ka vlerën prej $30 milion, i cili përshkon të gjithë zonën e Dumres, Cërrikun, Belshin, kalon në Kozar, Kuçov dhe Urën Vajgurore. I gjithë aksi pritet që në verën e këtij viti të jetë funksional.
Por Lulzim Basha i quan gënjeshtra deklaratat e Ramës në Berat. Lideri i opozitës reagoi për çështjen e ndihmës ekonomike duke theksuar se qeveria thelloi varfërim për mira familje, ndërkohë që Vizion harxhoi miliona për komoditetet e saj. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka replikuar menjëherë me kryeministrin Edi Rama për çështjen e rreth 20.000 familjeve që janë përjashtuar nga skema e ndihmës ekonomike. Basha ka hedhur poshtë idenë e liderit të mazhorancës se qytetarët refuzojnë të punojnë për 35.000 lek e preferojnë të marrin 5.000 lek nga shteti. A ka shqiptar që beson? A ka gazetar, njerit medias, sipërmarrës, të pa punë që e beson këtë gënjeshtër të trash të Edi Ramës? Sigurisht askush nuk e beson. Pse e bën këtë gënjeshtër? Për t'i shpëtuar një fakti të dhimbshëm dhe një përgjegjësie që është kryekput e Edi Ramës. E para, nuk ka vende pune. Ekonomia është në krizë. Lideri i opozitës vuri në duke se gjatë qëndrimit në Berat, kryeministri nuk gjeti guximin të vizitojë një familje të cilës i është hequr ndihma ekonomike. Ai theksoi se fondet për të ardhur në ndihmë shqiptarëve ekzistojnë. Bëni një llogaritë thjeshtë. Në Berat, këto 48 orë, shpura qeveritare me dieta, me shpenzime, me dreka, me darka, me hotel, me punonjësit e gardës që zhvendosen masivisht sa herë lëviz kryeministri, kanë shpenzuar mjaftueshëm para për të paguar ndihmën ekonomike për të gjitha familjet e hequra në mënyrë abuzive në qarkun e Beratit. Sipas Bashës, përgjegjësi i vetëm për gjendjen e vështirë të këtyre familjeve është vetëm kryeministri Edi Rama. E mbani mend para 5 vitesh dhe prap para një viti si tha, më punësoni që t'ju punësoj. E pra qytetarët Beratit dhe të gjithë Shqipërisë, keni punësuar një parazit dhe një hajdut. Në datën 15 mars, Rama dhe Basha do të përballen në parlament për çështjen e ndihmës ekonomike, në një debat që është parashikuar të zgjasë 9 orë. I vënë në qendër të kritikave nga opozita, shefi i diplomacisë greke Nikos Kocias hodhi poshtë akuzat për arritjen e marrëveshjes së kufirit detar me Shqipërinë. Ai sqaroi se bisedimet janë në proces dhe se Athina nuk do të falë asnjë nga ishujt në veri të Korfuzit. Ministri i Punëve të Jashtme i Greqisë Nikos Kocias në një intervistë mëngjesin e sotëm në programin e parë të radios shtetërore RT ka folur për marrëveshjen e detit me Shqipërinë. Megjithse në fokus të intervistës ishin takimet e kryeministrit Tsipras në Bruksel në lidhje me çështjet e nxehta të politikës së jashtme, si incidentet me Turqinë dhe emri i Maqedonisë, kryediplomati grek nisi intervistën e tij pa u pyetur për Shqipërinë dhe marrëveshjen e detit mes dy vendeve. Marrëveshja e detit me Shqipërinë nuk ka përfunduar ende, është në proces. Në Shqipëri, presidenti i Republikës duhet të japë autorizimin. Sapo të japë autorizimin presidenti shqiptar, unë do të jap të gjitha detajet e marrëveshjes. Është fantazi e Partisë Demokracia e Re. Deputetët e kësaj partie më akuzojnë për dhënien e ishujve në veri të Korfuzit. Nuk është as pak e vërtet. Më akuzojnë njerëz të cilët nuk janë të përgjegjshëm dhe nuk janë as pak serioz. Duhet të jenë më serioz në punën e tyre. Jam shumë i nevrikosur nga këto akuza. Ne kërkojmë më shumë seriozitet dhe përgjegjshmëri. Ditët e fundit, deputetët të Partisë Demokracia e Re kanë kërkuar sqarime nga Kocias në lidhje me përmbajtjen dhe transparencën e marrëveshjes së detit me Shqipërinë. Pasi kryediplomati grek bëri këto sqarime, ai vazhdoi intervistën e fokusuar tek Turqia dhe emri i Maqedonisë. Ai theksoi se Turqia ka kaluar çdo kufi ligjor të së drejtës ndërkombëtare, ndërsa për çështjen e emrit me Maqedoninë u shpreh se praktika e çështjes së emrit i ka kaluar kryeministrit Tsipras. Dhe në muajin mars, ministri i jashtëm grek do të vizitojë Shkupin, ku do të paraqesë draft marrëveshjen për këtë çështje. Qindra njerëz u mblodhën në mesditën e së shtunës në hyrje të bllokut të ambasadave në Tiranë, në një protestë për marrëveshjen që pritet të nënshkruhet mes Shqipërisë dhe Greqisë. Drejtues të shoqatës Çamëria, të Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, si dhe qytetarë kërkuan që të bëhet transparencë mbi marrëveshjen që do të nënshkruhet. Ndërkaq, Shpëtimi Drizi, kryetari i PD-s, u shpreh se ata nuk kërkojnë ndryshim kufish, por një ndjesë publike nga pala greke. Po ashtu u kërkua nga pala shqiptare që të mos negociojë për heqjen e termit Çamëri, pasi një gjë e tillë do të ishte e papranueshme. Mazhoranca qeveritare dhe LDK arrin marrëveshje për demarkacionin me malin e Zi, por shumicës i duhen dhe votat se serbëve për ratifikimin e projektligjit. Rusia bllokon rezolutën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s për një armëpushim në Siri. SBA e quan qëndrimin e Moskës të pabesueshëm pas vrasjes së 10 fëmijëve.
Shqipëria do të përfshihet nga një ftohtë ekstrem që pritet të vijojë deri në ditët e para të marsit. Sinoptikanët parashikojnë rreshje dëbore në pothuajse të gjithë vendin, përfshirë dhe Tiranën. Muaji i fundit i dimrit do të mbyllet me dita acarta. Vala e të ftohtit që ka përfshirë të gjithë Europën do të preke edhe vendin tonë. Sinoptikanët parashikojnë jo vetëm temperatura të ulta disa gradë nën zero, por edhe rreshje dëbore në pjesën më të madhe të territorit të vendit. Ndryshimet pritet të nisin ditën e diel. Pra, kryesisht gjatë natës dhe mëngjesin e së dielës, vala e të ftohtit ose më saktë periferia e valës së të ftohtit prek edhe veriun e Shqipërisë, ndërkohë që do të ndihet akoma më tepër gjatë ditës dhe mbrëmjen e së dielës në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, ndërsa nga e hëna dhe në vijim deri në fund të shkurtit, por edhe ditët e para të marsit, parashikoj që vala e të ftohtit të qëndrojë në territorin shqiptar, duke gjeneruar gjatë të dielës, të hënës dhe më pak të martën rreshje shiu e dëbore në pjesën më të madhe të Shqipërisë. Kjo valë e të ftohtit siberian do të mbajë të mbërthyer Shqipërinë deri në ditët e para të marsit. E mërkura dhe e njëjtja parashikojnë ditët më të ftohta, ku temperaturat pritet të zbresin në -8 gradë Celsius në zonat veriore, e po ashtu vlera negative do të shënohen edhe në zonat e ulta. Nuk përjashtohet mundësia e rreshjeve të dëborës edhe në Tiranë. Vetëm zonat veriore do të shënojnë temperatura kaq të ulta, ndërsa pjesa tjetër e territorit temperatura disi më të ulta se sa tipiket e stinës së dimrit. Këtë herë rreshtet e dëborës rrezikojnë edhe disa qytete të zonës së ulët. Kjo pritet gjatë natës së të dielës dhe mëngjesit të së hënës. Ndryshe nga karakteristika e tij, Shkurti këtij viti shënoi temperatura më të larta se normalja, si dhe u regjistrua një sasi e madhe rreshjesh, 30% më shumë se norma. Rreshje masive dëbore mbuluan Kroacinë si dhe vendet të tjera të Ballkanit, ndërsa temperaturat u ulën ndjeshëm. Një i moshuar humbi jetën, ndërkohë që shumë rrugë bllokuan duke vështirësuar qarkullimin, sidomos në zonat malore. I ftohti që ka përfshirë disa vende të Ballkanit ka shënuar edhe viktimën e parë. Një 86 vjeçar është gjetur i vdekur në oborin e shtëpisë së tij në Kroaci. Ai dyshohet se humbi jetën teksa ishte duke pastruar borën. Rreshjet e shumta, ngricat dhe erat e fuqishme kanë detyruar autoritetet kroate të ndërpresin mësimin në disa shkolla në rajonet malore, ndërsa rrugët janë bërë të vështira për të kaluar, pasi niveli i dëborës i kalon 30 cm. Ushtria është angazhuar për zhbllokimin e akseve. Situatë e njëjtë paraqitet edhe në Sloveni, Bosnjë Hercegovinë, Maqedoni, Serbi dhe Maltëzi. Rrugët janë bllokuar si pasojë rreshjeve të dendura të dëborës dhe ngricave, ndërsa autoritetet i bëjnë thirrje qytetarëve të shmangin ndaljet nga shtëpia për shkak të temperaturave të ulta dhe acarit. Një fushë gjeostrategjike shahu e quan Ballkanin ministri i jashtëm Ditmir Bushati. Duke folur për Reuters, shefi i diplomacisë kërkon nga Bashkimi Evropian që të bëjë më shumë për vendet kandidate, pasi rajoni përballet edhe me ndikime nga Rusia, Kina apo Turqia. Ministri i jashtëm Ditmir Bushati është optimist se Shqipëria dhe vendet e tjera të rajonit do t'i bashkohen Bashkimit Evropian brenda 10 viteve të ardhshme. Këto deklarata kreu diplomacisë shqiptare i bëri në një intervistë për Reuters, ku paralajmëroi në të njëjtën kohë se në BE diskutohet gjithnjë vetëm kostoja e zgjerimit të bashkimit me vendet e Ballkanit Perëndimor dhe nuk diskutohet për koston e mosbatimit. Në artikull nënvizohet se në fillim të shkurtit, Komisioni ka hapur 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor mundësinë për të bashkuar me BE deri në vitin 2025, por në të njëjtën kohë ka bërë thirrje për përpjekje më të mëdha dhe për reforma. Megjithatë, shkruan Reuters, gjatë disa muajve të fundit ka patur raporte mbi ndikime për shembull të Rusisë, Turqisë apo Kinës, të cilat mund të pengojnë afrimin me BE-n. Ballkani Perëndimor konsiderohet një fushë gjeostrategjike shahu, pranon Bushati, i cili bën thirrje Gjermanisë dhe BE-s që të rrisë angazhimin e saj në rajon. Bushati nuk pret që të 6 vendet e Ballkanit Perëndimor të mund të bashkohen në BE në të njëjtën kohë. Presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker nis të dielën turin në vendet e Ballkanit Perëndimor të përfshira në strategjinë e zgjerimit. I shoqëruar nga Komisioneri për Politikat Evropiane të Fqinjësisë dhe Zgjerimit Johannes Hahn, ai do të takohet me zyrtar të lartë të Shkupit, ndërsa në orët e mbrëmjes ai do të niset drejt Tiranës. Pas takimeve në kryeqytetin shqiptar, Juncker do të vizitojë
Do të vijojë vizitën në Serbi, Maltëzi, Bosnjë, Hercegovinë dhe Kosovë. Ndalesa e fundit është Sofia, ku kryeministri bullgar Bojko Borisov do të shtrojë një darkë zyrtare ku do të presë dhe 6 kryeministrat e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Lidhja Demokratike e Kosovës arriti kompromisin me mazhorancën parlamentare për të votuar marrëveshjen e demarkacionit, por qeverisi duhet të punojë për të siguruar edhe mbështetjen e listës serbe ose të vetëvendosjes, pasi ende nuk i ka 80 votat e nevojshme për ratifikimin. Koalicioni qeveritar ka arritur marrëveshjen me Lidhjen Demokratike të Kosovës për ratifikimin e marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi. Lajmin e ka bërë të ditur kreu i parlamentit Kadri Veseli, i cili falenderoi kryeministrin Ramush Haradinaj, LDK-n, Nismën dhe zëvendës kryeministrin Begjet Pacolli për këtë arritje. Sapo kemi arritur konsensusin për të ratifikuar marrëveshjen për shënimin e kufjerit me Malin e Zi. Dëshiroj të falenderoj kryeministrin Haradinaj, LDK-n, Nismën Socialdemokrate dhe zëvendës kryeministrin Pacolli për gatishmërinë për konsensus dhe për dialog shumë konstruktiv. Pakti vjen vetëm një ditë pas debateve në Kuvendin e Kosovës, ku pritej miratimi i demarkacionit me Malin e Zi. Edhe pse ishte shprehur se do ta votonte projekt ligjin për kufirin, shefi i grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti theksoi se partia e tij nuk do ta kalonte nëse Haradinaj nuk do të hiqte dorë nga raporti i shpejtë i Mbulliqit. Pas arritjes së marrëveshjes, Hoti me anë të një postimi në Facebook shkruan se LDK mirëpret gatishmërinë e kryeministrit Haradinaj dhe koalicionit qeverisës që pranuan propozimin e LDK-s. Tashmë sfida më e madhe e qeverisë Haradinaj është të arrijë 80 votat e nevojshme, edhe pse pas kompromisit me LDK-n, shumica nuk shkon në më shumë se 68 vota. Përcaktues mbeten votat e listës serbe ose dhe ato të vetëvendosjes. Fushata e gjelbërimit është zhvendosur në zonën perëndimore të Tiranës. Kryebashkiaku Velia ishte këtë radhë me banor të zonës si dhe administratorët e pallateve, me të cilët mbolli pemë të reja. Në vijim të fushatës për gjelbërimin e Tiranës, kryetari i bashkisë u bën thirrje qytetarëve të bashkohen nismës për një mjedis të shëndetshëm. Apeli Veliajt këtë fundjavë ka qenë për administratorët dhe banorët e pallateve. Sikur të 5000 pallatet e Tiranës të vënë nga 10 pemë, atëherë sigurisht që ne do të kishim shumë gjelbërim, do kishim 50000 pemë vetëm nga pallatet. Jam shumë i lumtur sot që më në fund në këtë Tiranë me kaq banor që shtohet çdo ditë me nga 70 veta, që shtohet çdo vit me nga 6-7000 apartamente, ne nuk e ndalojmë dot të trend. Ajo që ne mund të bëjmë është të ndalojmë degradimin që kemi pasur përpara, ku çdo pallat fillon dhe ndërton pak komunitet me gjelbrimin, me pastrimin, me emancipimin që i ndodh komunitetit. Velia deklaroi se pavarësisht bindjeve politike, të gjithë duhet të mbështesin nismën për një qytet me më shumë oksigjen. Njerëzit tu mund të kenë bindje ndryshme politike. Kur vjen puna tek gjelbrimi jemi një parti. Partia e oksigjenit, partia e gjelbrimit, partia e pemëve, e fëmijëve dhe të ardhmës së këtij qyteti. Ftoj gjithë qytetarët, sikur secili të bëj atë minimumin e vet, bëhet një 1 milion i madh me kontributin e secilit. Kur ka mbetur më pak se një muaj nga 21 marsi, kur bashkia do të organizojë aksionin mbar qytetar për mbjelljen e pemëve të reja, pjesë e projektit të pyllit orbital, Velia e fton qytetarët të bashkohen edhe nismës për festat e 7 marsit. Historiani i njohur Bernd Fischer e konsideron Shqipërinë një vend që prodhon lider politik autoritar. Gjatë një bashkëbisedimi me studentët në Tiranë, ai tha se këta njerëz dëmtojnë demokracinë. Shpresa e vetme në këto kushte mbeten institucionet. Will not necessarily stand as the last word. Ne nuk kemi fjala e fundit. Do të ketë të tjerë që do të shkruajnë për faktet që kemi publikuar ju, por edhe për fakte e dokumentet të reja. Historia është e tillë. Ne të gjithë duhet të dimë se ne nuk themi fjalën e fundit. Ne mund të kontribuojmë për të ardhmen. Kështu e ka përfunduar leksionin me studentët shqiptar historiani gjerman Fischer. Ai e njeh mirë Shqipërinë, e është ndër të parët studiues të huaj që hynë në Shqipërinë ende me kufi të mbyllur. My first visit actually was in 1988. And I stayed in the same hotel where I'm Për herë të parë erdha në Shqipëri në vitin 1988 dhe mbaj mend që po qëndroja në të njëjtin hotel që po qëndroja edhe tani pas gati 3 dekadash. Ishte një eksperiencë tmerrsisht e bukur dhe e vështirë, pasi për të hyrë në Shqipëri ishte e vështirë. E para gjë që më bëri përshtypje ishte përshëndetja e përzemërt që na bënin policët. Mbaj mend si na buzëqeshnin teksa lëviznin me makinë. Kishte pak makina Shqipëria atkoh. Pa diskutim që ishte një kohë e vështirë, por unë arrita të njiha shumë njerëz dhe shumë vende në 2 javë qëndrimi këtu. Gjërat tani kanë ndryshuar. Por pyetje se sa shumë ka ndryshuar Shqipëria dhe është sot vendi ynë si Europa që ndërroni maso kohe, Fischer i përgjigjet duke thënë se ka ende shumë për të bërë, së pari në emër të demokracisë.
I would say Albania is moving rapidly in the direction of becoming a democracy. Shqipëria po lëviz me hapa të shpejt drejt demokracisë, por e kam të vështirë të them se po jetoni apo e keni kapur demokracinë, sepse ka ende shumë politikanë dhe lider shumë autoritar. Shqipëria prodhon autoritar në radhat e politikës dhe kjo e pengon demokracinë. Mes tyre ka shumë pak demokraci dhe në strukturat e partive politike në Shqipëri nuk ka shumë liri. Dhe nëse nuk ka mes partive demokraci, pa të është e vështirë të mbërrish tek ajo. Ato që mund ta përshpejtojnë rrokën e demokracisë janë institucionet. Ju duhet punoni edhe më shumë për të mbërritur, pasi demokracia nuk ka ndodhur ende këtu. Fischer është autori veprave Shqipëria gjatë luftës së dytë botërore, Ahmet Zogu, mbreti i shqiptarëve dhe diktatorët e Ballkanit. Ai njihet edhe për një sër shkrimesh e faktesh të publikuara në ndihmë të rishkrimit të historisë së Shqipërisë. Maqedonia nisi zbatimin e marrëveshjeve të arritura gjatë negociatave me Athinën zyrtare për çështjen e emrit. Këtë të shtunë nisën punimet për heqjen e emrit aeroportit Aleksandri i Madh në Shkup dhe zëvendësimin e tij me emrin aeroporti ndërkombëtar i Shkupit, vendimi i cili u mor më 4 shkurt nga qeveria maqedonase pas takimit të kryeministrit Zoran Zaev dhe Alexis Tsipras në Davos të Zvicrës. Edhe autostrada që mban emrin e aeroportit do të emërohet autostrada Miqësia, ndërkohë Maqedonia dhe Greqia vijojnë bisedimet për zgjidhjen e çështjes së emrit. Pala greke po punon për arritjen e një drafti përfundimtar që më pas do të kalojë për votim në 2 parlamentet përkatës. Këshilli i Sigurimit i Organizatës së Kombeve të Bashkuara nuk arriti dot të miratojë rezolutën për një armëpushim në Siri. Rusia kundërshtoi draftin duke sjellë reagime të forta nga anëtarët e tjerë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës thanë se refuzimi rus është i pabesueshëm në një kohë kur në Damask po vriten çdo ditë 10 fëmijë. Ndërsa numri i të vdekurve në gotamin lindor të Sirisë ka shkuar në 470, Këshilli i Sigurimit të OKB-s vendosi shtyrjen e votimit të projektit rezolutës për vendosjen e një armëpushimi prej 30 ditësh në të gjithë vendin. Vendimi erdhi për shkak të një mosmarrëveshje mes Rusisë dhe anëtarëve të tjerë të Këshillit të Sigurimit mbi versionin e fundit të rezolutës. Anëtarët e Këshillit u përpoqën të bindin Moskën të bindet dakord për rezolutën, por nuk u arrit në një konsensus. Në përgjigje, Niki Helej, ambasadori e SBA në OKB, me anë të një postimi në Twitter, i quajti veprimet e Rusisë si të pabesueshme. Është e pabesueshme që Rusia po ngadalson votën për një armëpushim që lejon qasjen humanitare në Siri. Sa njerëz të tjerë do të vdesin para se Këshilli i Sigurimit të pajtohet të marrë këtë votim. Le të bëjmë këtë sonte. Populli sirian nuk mund të pres. Situata në periferi të Damaskut është përkeqësuar edhe më shumë që pas së dielës së kaluar. Sipas observatorit sirian për të drejtat e njerëzit, nga bombardimet e pamëshirshme kanë vdekur rreth 150 fëmijë, ndërsa mbi 2300 të tjerë janë plagosur. Forcat siriane të mbështetura nga Rusia vijojnë sulmet ajrore në enklavën e mbajtur nga kundërshtarët e regjimit të Bashar al-Assad. Gota lindore është zona e fundit e mbetur në duart e rebelëve në lindje të Damaskut dhe është në ndrethim nga forcat siriane të presidentit Bashar al-Assad që nga viti 2013. Qindra mijëra njerëz kanë vdekur në luftimet gjatë luftës civile 7 vjeçare të Sirisë, ndërsa miliona të tjerë janë detyruar të largohen nga vendi. Një tjetër aksident tragjik për gjak rrugët e vendit, burri 69 vjeçar dhe nusja e djalit të tij goditen për vdekje në Golem nga një makinë, plagoset fëmia 8 vjeç. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit nuk do të apelojë ndërprerjen e vettingut për Adriatic Lallën, por gjetjet e dyshimta mund të hetohen nga prokuroria. Replika në distancë mes Ramës dhe Bashës për ndihmën ekonomike, kryeministri flet për abuzime të mëdha, lideri i opozitës e akuzon për thellim të varfërisë. Shefi i diplomacisë greke Nikos Kocias e quan të papërfunduar marrëveshjen për kufirin detar, nuk i kemi falur Shqipërisë asnjë ishull në veri të Korfuzit. I ftofti siberian mbërrin të dielën në Shqipëri, ulje temperaturash dhe dëbor në të gjithë vendin, moti i keq përfshin dhe Ballkanin, viktima e parë në Kroaci. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka për edicionin qendror të lajmeve në Vizion Plus, duke ju falendëruar për vëmendjen, bashkë miropafshim.